Përshëndetje nxënës të dashur. Sot me mua mësuesen Valbo Nika do të mbajmë një orë mësimore nga lënda Edukat Figurative për klasën e parë. Njësia mësimore titullohet Në Natyrë. Ju lutem të mbani të hapur librat Edukat Figurative faqe 5 dhe 6. Përpas që do të ngjyrosim figurat që kemi në libër, ne do të vizatojmë së bashku natyren. Po çfarë ju nevojitet? Një flet vizatimi, lapsi, ngjyrat e drunjeta, goma dhe mresja e lapsave. Tani, ju vetë se keni bërë gati mjetet tuaja të cilat në nevojitën për të vizatuar sot. Do vizatojmë pra një natyrë. Për të vizatuar, unë sot dua të vizatoj së pari një shtëpi dhe pastaj pak lule dhe një pemë. Të shohim dhe vizatojmë shtëpinë. Varësisht se sot do një ju të lini shtëpinë e lartë, vizatojni një vitë drejtë, në këtë mënyrë. E dhe në anën tjetër përsëri, vizatojmë një vitë drejtë. Bashkojmë këtë dyja vijat të drejta me një vit tjetër të drejtë, në mënyrë horizontale. Nga ana e sipërme, jo vetëm që do bashkojmë vijat, por mundohemi që pak të largohemi nga kjo vija këtu edhe në anën tjetër. Pra, duhet të kemi pak hapësirë më pak se një gishtë. Kjo na shërben për të vizatuar ulmin. Tani, përmes vijave të drejta, por të pjerta, vizatojmë kulmin e shtëpisë. Kemi vizatuar një shtëpi të thjeshtë. Çdo shtëpi ka derë dhe dritare. Vizatojmë pra dhe një derë në këtë mënyrë. Vizatojmë kështu dhe brave. Dhe nga një dritare. Varësisht, se sa keni vizatuar ju shtëpinë e madhe, ju mund të bëni dhe dritare për katën e dytë. Mirë po, unë e vizatuva një shtëpi të vogël, të thjeshtë, një katëshe. Shtëpit, tipike, po ashtu, kanë dhe një oxhak. Dhe vizatujmë në këtë mënyrë dhe një oxhak. Dim që të gjitha shtëpit janë të ndryshme, kanë elementet e tjera. Mirë po sot dua të vizatoj vetëm një shtëpi të thjesht pa e ngarkuar me elementet të tjera. Vazhdojmë tani me prapavije. Vim në këtë mënyrë. Kështu të duke si kurse shtëpia është në kluder. Tani këtu mund të vizatojmë disa lule. Fillova prej gjetheve. Ja, një lule. Dhe një tjetër. Unë vizatova tri lule, ndërsa ju mund të vizatoni edhe më shumë. Këtu do vizatoj një pemë të thjeshtë, po filloj kështu nga trungu i pemës. Tani, bëjmë dhe kururën e pemës, në këtë mënyrë. Ja, pra, vizatova dhe një pemë. Diçka tjetër që mund të shtojmë këtu, mund të jetë një rrugë. Rrugën e bëjmë kështu para shtëpisë. Në këtë mënyrë. Juve, çfarë do që ju pëlqen të vizatoni tek shtëpia juaj, tek natyra, rreth shtëpisë, mund të shtoni. Do një pemë tjetër, do një lule,
apo çfarë do që juve ju pëlqen. Dhe në fund, juve ju mbetet që të ushtroni me vizatimin dhe të ngjyrosni pamet njën tuaj. Ushtrimet për ju në shtëpi. Në librin e artit figurativ, faqet 67, ngjyrosni figurat me ngjyrat e duhura dhe shkrunjat me ngjyrat që juve ju pëlqejnë. Punë të mbarë dhe bëhoni kreativ duke krijuar vizatimet të tjera të natyrës. Shpresoj që keni mundur të më përcilni dhe të vizatoni dhe ju një pamje në natyrë. Ju i shtoni edhe elementet të tjera të cilat mund të vizatoni. Në fund e ngjyrosni punimin. Mirupafshim përsëri në orë të tjera.